Në garën e Avokatit të Popullit, një ditë ky mbledh komisionin dhe vendos në mënyrë të diskutueshme, me të drejtë apo pa të drejtë, nuk mund të them, se ka pro dhe kundër atij vendimi, që për kandidatët për Avokat Populli do të ketë deputeti të drejtë vetëm për një firmë. Ky është një vendim. Ky është një vendim i një komisioni që ligji dhe Kushtetuta e ngarkon për shqyrtimin edhe për organizimin dhe shqyrtimin e procedurës së emërimit, votimit të Avokatit të Popullit. Ai është kryetar komisioni. Tjetër punë, se e keqja banale, do t'jua shpjegoj më vonë ç'është e keqja banale, e shtron atë në hiç. Ne zbatuam vendimin e Komisionit të Ligjeve. Në përputhje me vendimin e Komisionit të Ligjeve të këtij, çfarë është ky, e merrni vesh ju vetë, ne bëmë shkresën, tërheqim të gjitha firmat. Dhe thashë edhe një herë, për disa dhe për me krahasim, deputeti mund të vendosë vetëm një firmë për një kandidat, për të tjerë mund të vendosë shumë. Kjo është një e diskutuar. Po, por vendimi i Komisionit të Ligjeve ishte i qartë. Nuk pranohen sepse janë vendosur firma, i njëjti deputet ka firmosur disa kandidatë. Dhe tani ju prisni, shikoni sa çfarë, po. Meqenëse duhej patjetër që ai që zoti Këlliçi e quajti lepuri i Surrelit, kurse unë do ta quaj jo lepuri i Surrelit, po opozita e emëruar apo e dëshiruar, që duam, opozita që duam, kishte marrë firma dhe tani përmbysni vendimin. Përmbysni vendimin e Komisionit të Ligjeve. Vendimin tuaj. Shkelmoni mbi veten tuaj. Vetëm e vetëm që të grabisni Avokatin e Popullit. Ta mbaroj fjalën. Shumë të rëndë. Ne kemi qenë luajal me ligjin. Komisioni i Ligjeve vendosi që nuk mund të ketë më shumë se një të drejtë për një kandidat çdo deputet. Ne në respekt të saj ne tërhoqëm votat. Dhe ju vazhdoni tani, pse vazhdoni? Sepse ju e dini që lepuri i Surrelit s'merr dot asnjë firmë. Jo, nuk i merr dot. Dhe shikoni ç'bëni, kapërceni, i bëni dhe atij kukumalën në qafë për të realizuar një akt të turpshëm. Bëjeni.